Podgorica zyrtare beson se deri në qershor të këtij viti Malezi do të pranohet në NATO dhe në samitin e këtij viti, pra të 2017-s, do të jetë pranishëm si antar i plotë i saj. Përfaqësuesit e NATO-s dhe diplomatët e huaj shprehin kënaqësinë me dinamikën e ratifikimit të protokollit për antarësimin e Malit të Zi në Aleancë. Kjo sipas tyre tregon gatishmërinë për ta mbështetur Malin e Zi, por edhe Ballkanin në rrugën e sigurisë dhe paqes në rajon dhe Evropë. Korrespondenti i Zërit të Amerikës Ali Saleh përgatiti kronikën. Në Podgoricë shprehet një optimizëm i theksuar për sa i përket antarësimit të Malit të Zi në NATO. Zyrtarët dhe analistët malezës, por edhe diplomatët e huaj besojnë se protokolli i antarësimit të Malit të Zi në NATO do të ratifikohet nga Senati Amerikan, as më parë kur dihet se ka kaluar në Komisionin e Senatit për marrëdhënie me jashtë. Ambasadori amerikane në Podgoricë Margaret N. O'Hara tha të shtunën se beson që Senati Amerikan së shpejti do ta përmbyllë procesin antarësimit të Malit të Zi në NATO. Kjo sipas zonjës O'Hara tregon nga dëshmërinë e Washingtonit për të mbështetur Malin e Zi por edhe Ballkanin në rrugën e sigurisë dhe të paqes në rajon dhe Evropë. Edhe kryeministri i Malit të Zi Duško Marković në një takim në Bruksel me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg shprehu kënaqësinë me dinamikën e ratifikimit të protokollit për antarësimin e Malit të Zi në NATO. Mi smo zadovoljni dinamikom procesa ratifikacije protokola. Jemi të kënaqur me dinamikën e ratifikimit të protokollit për antarësimin e Malit të Zi në NATO dhe besojmë që Mali Zi në samitin e këtij viti do të jetë pranishme si antare plot e NATO, sa Marković. Sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg vuri në dukje se Mali Zi është i gatshëm për integrimet euroatlantike. Stoltenberg e falenderoi Malin e Zi për kontributin e dhënë në sigurinë ndërkombëtare duke marrë pjesë me forcat ushtarake në Afganistan apo partneriteti me anëtarët e NATO-s gjatë stërvitjeve ushtarake në Mali të Zi. You are contributing with troops to our presence in Afghanistan. You are helping to fund the Afghan National Security Forces. Edhe ish ambasadori i Malit të Zi në Washington, Miodrag Vlahovic, shprehu besimin që deri në maj ose qershor Mali i Zi do të jetë antar i plot i NATO-s. Mislim da se tu radi o mjesecima već, to, ja mislim da je to negdje maj ili jun ove godine. Ndërkohë, Parlamenti i Francës do një të miratoj antarësimin e Malit të Zi në NATO duke u bërë shteti 22 që i hap dyrët Malit të Zi të jetë vendi 29 antar i NATO-s. Për Zërin Amerikës nga Podgorica, Ali Saleh.